Ndryshimet klimatike dhe politikat zbutëse e përshtatëse. Klima e planetit ton ka ndryshuar vazhdimisht në mënyrë natyrore pak a shumë çdo 80 deri në 120 mijë vjet. Ne e dim tashmë se gjatë 1.8 milion vjetëve të fundit, gjatë periudhës që quhet kuaternar, ka patur të paktën 4 periudha akullzimi dhe 4 periudha çakullzimi, me një ndryshim temperature midis tyre që shkonte 5 deri në 15 gradë Celsius. Shkaqet natyrore të ndryshimeve klimatike. Shkaqet e këtyre ndryshimeve afatgjata, mira, vjeçare klimatike janë njohur shkencërisht. Këto shkaqe grupohen në disa grupe. Shkaqet e tokës. Lëvizjet malformuese që mund të ndryshojnë rëndësisht relievin e tokës, duke e bërë më të lartë ose më të ulët, ndryshime në qarkullimin e rrymave oqeanike që mund ta bëjnë klimën shumë të ftohtë ose anasjellthas, ndryshime në pllakat tektonike që ndryshojnë raportin midis tokës dhe oqeanit dhe shkaqet diellore. Shkaqet astronomike. Ndryshime strukturore në brendësitë të diellit që ndryshojnë sasinë e energjisë që ai lëshon. Kalimi i tokës në orbitën rreth diellit nga pozicioni perihel, nafel dhe anasjellthas, që ndodh çdo 19 deri në 23 mijë vjet, ndryshimi i këndit të boshit të rrotullimit tokës rreth diellit, që ndodh çdo 41 mijë vjet. Kalimi i orbitës së tokës nga forma eliptike në forma më pak eliptike që ndodh çdo 95 deri në 136 mijë vjet. Ndërsa ndryshimet më afatshkurtra që ndodhin gjatë dekadave apo shekujve lidhen edhe me grupin e shkaqeve atmosferike. Ndryshimet në sasinë e gazrave, si për shembull i dioksidit karbonit në atmosferë, ndryshimet në sasinë e ajrit të ujit në atmosferë, prania e hirit vulkanik në masë të madhe në atmosferë. Shkaqet e ndryshimeve aktuale klimatike. Ndryshimet aktuale klimatike nuk mund të shpjegohen me asnjë nga shkaqet e ndryshimeve afatgjata të klimës. Kjo sepse asnjë nga këto dukuri afatgjata nuk po ndodh. Shkencëtarët nuk kanë identifikuar asnjë prej tyre. I vetmi element që ka ndryshuar është përqendrimi i dioksidit karbonit në ajër. Prej vitit 1750 e deri tani, ky përqendrim është rritur nga 0.03% në 0.04%. Kemi shpjeguar se përqendrimi i dioksidit karbonit është shumë i rëndësishëm për planetin për shkak të efektit serë që ky gaz ka. Viti 1750 shënon fillimin e revolucionit industrial, pra fillimin e përdorimit të karboneranteve fosile me bazë karboni, si qymyri, nafta dhe gazi natyror. Përdorimi i karburanteve ka shtuar sasinë e emetuar në ajër të dioksidit karbonit, dhe kjo ka çuar dhe po çon në rritjen e temperaturës. Prej këtej rrjedh edhe zgjidhja për ndryshimet klimatike. Njerëzimi duhet të zhvillohet pa konsumuar karburante fosil. Burimet e të dhënave shkencore. Matjen e dioksidit të karbonit e ka filluar shkencëtari Killing në vitin 1957 në Polin e Jugut, ndërsa stacioni i Mauna Loa, pra në ishujt Hawaii, ka filluar në vitin 1958. Killing, pas më shumë se 25 vite matjesh, ndërtoi kurbën e rritjes së dioksidit karbonit në atmosferë, e cila mban emrin e tij. Ai ishte i pari që zbuloi faktin që dioksidi karbonit po rritë në atmosferë dhe kjo rritje ishe në përpjestim të drejt me rritjen e temperaturës që po registrohin në planet. Por, burimi më i sigurt i të dhënave për përqendrimin e dioksidi karbonit në atmosferë është akulli i Antarktidës. Akulli aty nuk ka shkrirë që prej miliona vjetësh. Bora e pakët e çdo viti ka rënë mbi borën paraardhëse duke i ngjeshur ata. Prandaj akulli i Antarktidës është një muze i borës që ka rënë
çdo vit gjatë këtyre miliona vjetësh. Mjafton të çpojmë një pusë dhe nxjerrim akullin si kolona dhe ne mund të kemi një laborator borën e gjithë viteve që kanë kaluar. Me që bora është gjithmonë përzierje e akullit me ajrin, në çdo shtres bore ne gjen një kampion ajri të vitit, kur ajo shtres bore ka rënë. Prej analizimit të çdo shtrese, ne nxjerrim sa ka qenë përqendrimi i dioksidit karbonit dhe sa ka qenë temperatura çdo vit. Pasojat e ndryshimeve klimatike. Ndryshimet klimatike janë konsideruar si rreziku më i madh jo ushtarak që ka njohur ndonjëherë njerëzimi. Ato shkaktojnë çrregullime në të gjitha elementet e klimës dhe të jetës së njerëzimit. Ndryshimet klimatike bëjnë që vendet e thata të bëhen edhe më të thata, ndërsa vendet e lagta edhe më të lagta. Kështu, Shqipëria po bëhet një vend me më pak ujë, por me më shumë reshje në formë rëbeshi. Shtimi i reshjeve në formë rëbeshi po shton përmbytjet, por edhe thatësirat në mbar botën, si edhe në Shqipëri. Ndryshimet klimatike shkaktojnë shkrijen e akujve kontinental, që janë shkaktar të drejt për drejt të rritjes e nivelit të okeanit botëror. Zbutja dhe përshtatja. Njerëzimi përballë ndryshimeve klimatike ka vetëm dy rrugë: të zbus ato ndryshime sa të mundet dhe të përshtatet me ato ndryshime. Për të frenuar ndryshimet klimatike, Komuniteti ndërkombëtar kishte arritur marrëveshjen Protokolli Kyotos. Ajo synonte uljen e emetimeve serë duke reduktuar konsumin e karburanteve fosil dhe duke rritur sipërfaqen e pyllëzuar në botë. Por ajo marrëveshje nuk e arriti dot synimet e saj për shkakun se disa vende si SBA dhe Kina nuk vepruan për uljen e emetimeve të tyre serë. Por meqense tashmë të gjitha vendet po i pësojnë fort ndryshimet klimatike, u arritën kushtet që në Paris, në dhjetor 2015, të arrije një marveshje ere që përfshin të gjitha vendet. Objekti i marveshjes Parisit është që të mos lejohet që temperaturat të rriten më shumë se 2 gradë Celsius në krasim me periudën para industriale.